e mbaj mend një moment kur s'ko mujt me shku në shkollë nja 3 muj për shkak një titulli. Përpara ka qenë gazeta, që tash është portali, ka qenë ajo që ta ka determinu fatin e jetës. Tu kanë varë shkolla prej një titulli, tu kanë varë puna prej një titulli, se atë impakt e kanë pas. Do me thonë, na kemi jetu ende me atë mendimin që gazeta edukon njerëzit. Tashmo nuk është ashtu, e dim qysh është tash, edhe në mu personalisht jo, kur se kom pas, se unë e shihja që po ndodhë në botë, që po bjem vlera morale e mediumit. Po të tjerë, të shambull të profesort, edhe pse as familja mësë që ka pas shumë e shumë kompleksin e titujve, mirë po një moment filloj me u kalu çdo kufi, kur vike e mbaj mend një moment kur s'ko mujt me shku në shkollë nja 3 muj për shkak një titulli, ka qenë shumë banal, jashtëzakonisht vulgar, do me thonë deri në masën ekstreme. Muj me thonë që ato 3 muj nështë ajo më diku pak prej qati titulli, mandej që po thuti fiton njeriu imunitet në gjithçka. Shumë mirë që s'është ajo kohë, shumë mirë.